Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, unë jam Elisa Gjirani, së bashku do t'jemi në vim për të përcjell bashkarisht informacionet e shfillimet më të fundit, por sigurisht edhe për të bërë një analizë të këtyre shfillimeve të ditës së sotme dhe jo vetëm. Gjatë ditës së sotme, ashtu sikurse në çdo të martë, sikurse është bërë traditë prej 10 të martësh rresh, sërish simpatizantë të rithemelimit të Partisë së Lirisë kanë protestuar para Bashkisë së Tiranës edhe këtë radhë duke përdorur sërish dhunë para Bashkisë, ata i vunzjarin një grumbull i gomash para policëve të rreshtuar në mbrojtje të Gotinës. Për të tjera detaje këtë situatë nga afër dhe protestën e kanë ndjekur kolegu Ervin Leka. Ervin, të përshëndet, cilat janë detajet në përfundim të kësaj proteste të sotme që gjithashtu rezultoi e dhunshme nga militantët e rithemelimit dhe të Partisë së Lirisë. Përshëndes, në fakt kjo ishte e 10-ta protestë që bëhet nga rithemelimi dhe Partia e Lirisë, ku simpatizantët pavarësisht se ishin të pak në numër, nuk i kanë kursyer aktet e dhunës në drejtim të Godinës së Bashkisë së Tiranës, por edhe kordonit të sigurisë të krijuar nga forcat e policisë, të cilët praporuanin edhe perimetrin e sigurisë në mënyrë që protestuesit të mos ndërhynin dhe hynin brenda Godinës së Bashkisë. Ndryshe nga herët e para ku janë hedhur shishe me molotov, të cilat kanë shpërthyer, kësaj here si duke strategjia e protestuesve ka qenë e ndryshme, pasi në pjesën ku ishte krijuar edhe perimetri i sigurisë nga ana e policisë kanë sjell disa goma që më pas i janë vënë flaka nga ana e protestuesve duke krijuar një zjarr të madh, por edhe tym në zonën ku janë ndjekur përballë bashkisë edhe këto goma. Në fakt në disa raste është rrezikuar edhe jeta e punonjësve të policisë për shkak të zjarrit të madh që kanë krijuar këto goma, por është dashur edhe ndërhyrja e forcave të ndërhyrjes së shpejtë me shpikset e zjarrit apo siç ndihen ndryshe pra si shkuma për të fikur zjarrin. Kjo moment ka shkaktuar edhe agravimin e situatës, pasi ata persona që bënin thirrje për protestuesit, siç ishte Klevis Balliu, apo edhe persona të tjerë, kanë bërë thirrje për agravimin e kësaj situate, ku në fakt ka pasur një incident dhe një përplasje me forcat e policisë, megjithatë, fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar. Nëse do ndalemi pak te pjesa e zjarrfikseve, Ervin, duket se protestuesit në mënyrë të vijueshme i ndaluan këta të fundit për të shuajtur zjarrin e krijuar në gomat që i vun flakën, apo jo? Pikërisht këtë doja të shpjegoja, ka qenë incidenti i krijuar vetëm pak para se të vijë zjarri te gomat, për shkak se forcat e ndërhyrjes së shpejtë me fikset e zjarrit në disa momente, në disa tentativa, kanë ndaluar që protestuesit i vënë zjarrin edhe gomave që i kishin grumbulluar paraprakisht para Godinës së Bashkisë, dhe me hedhjen e shkumës për fiksjen e zjarrit, pra pikërisht kjo ka agravuar situatën dhe protestuesit i kanë ndaluar efektivet e policisë pasi u janë afruar dhe kanë hedhur në drejtim të tyre edhe sende të forta, siç janë shishet apo edhe gur, kemi parë në kamera, por edhe kemi shuar në terren teksa i hedhnin këto sende të forta në drejtim të forcave të policisë në mënyrë që këta të fundit të mos bënin fikjen e zjarrit. Pas disa incidenteve të shënuara, është mundur që me anë të një shishe benzin, por edhe duke vendosur flakën, më pas këto goma të digjeshin. Në përfundim të kësaj proteste, janë dashur edhe ndërhyrja e forcave zjarrfikse për të bërë edhe eliminimin total të zjarrit, por edhe të tymit që të paktën prej një ore ka çliruar një bloz të madhe në kryeqytet, por edhe zjarri i fuqishëm që në fakt ka qenë vetëm pak metra larg punve të policisë të cilët kishin edhe përmetin sigurisë në qilinën e bashkisë. Në fakt, pavarësisht se edhe kësaj radhe duket se jeta efektive të policisë dhe jo vetëm është rrezikuar nga këto flak të ndezhura nga militantët e rithemelimit të Partisë së Lirisë me anë të gomave, por a do të ketë, a pritet të ketë, sikurse edhe në protestat e së shkuarës procedime penale lidhur me ata që shkaktuan këtë lloj dhune dhe tensioni, por edhe ndezjen e flakëve? Në fakt, siç ka ndodhur në protestat e mëhershme, në 9 protestat e mëparshme ku kemi pasur persona të proceduar, por edhe të arrestuar nga ana e policisë, edhe në këtë protest pritet që të kemi procedime për shkak të akteve të dhunës, hedhjes së sendeve të forta, kundërshtim të punonjësve të policisë, por edhe zjarrvënien që u bë pra para Godinës së Bashkisë, ku dogjën edhe goma, si dhe ndotje në ambientin që është krijuar, dhe pikërisht për procedimin e këtyre personave dhe identifikimin e tyre, pasi disa prej tyre kanë qenë të maskuar me kapel, por
edhe me maska dhe syze për shkak që pra të mos identifikimit të tyre tashmë do të hapen edhe kamrat e sigurisë që janë vendosur në godinën e bashkisë në mënyrë që të bëhet identifikimi dhe më pas shoqërimi këtyre personave si dhe komunikimi i akuzës për sa i përket akteve të dhunës që u krijuan ditën e sotme. Të falenderoj shumë Ervin Lega për raportimin e kryer. Vjoj me të tjera zhvillime, Agjensia e Mbikëqyrjes Policore vuri në pranga një efektiv të policisë së rinasi dhe ekzekutoi masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe detyrim paraqitje për 7 efektiv të tjerë të kësaj pike kufitare. Të gjithë dyshohen si të përfshirë në një skem korrupsioni. ABC News ka siguruar dosjen që tregon se si efektiv të policisë në rinas lejonin kalimin e qytetarëve të cilët kishin probleme drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Vetëm në një vit kanë kaluar në këtë mënyrë nga rinasi rreth 200 persona. Skema u zbulua nga përgjimi i celularit të Eno Sulejmanit, tashmë i arrestuar për trafik droge. Ai ishte pronari një agjencie turistike dhe mbante kontakte të vazhdueshme me punonjësit e policisë rinasit Briken Terziu, të cilët i dërgonte të dhëna dhe dokumenta udhëtimi të personave që nuk ju lejoi kalimin drejt vendeve të BE-s të deportuar në Shqipëri, personat që kishin të kaluar afatet e qëndrimeve, të mitur të papajisur me deklarata notariale nga prindrit apo shkaqe të tjera. Në disa nga komunikimet ata diskutojnë për kalimin e një të mituri i cili nuk kishte mbushur 18 vjeç dhe u lejua kalimi i tij pa prokurën e prindërve. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni vjen nesër për vizitë në Shëngjin bashkë me kryeministrin Rama. Shefja e qeverisë së Romës do të shikojë punimet për qendrën e pritjes e emigrantëve që do të vinë nga Italia sipas marrëveshjes dypalshe. Kryeministria italiane Giorgia Meloni viziton të mërkurën Shqipërinë. Në fokus të vizitës së saj zyrtare do të jetë çështja e emigrantëve, por edhe java e kulturës italiane në Shqipëri. Sipas agjendës, Meloni do të mbëri në Shëngjin mes ditën e 5 qershorit, ku do të inspektojë nga afër ecurin e punimeve, në kampet ku do të strehojnë emigrantët që shpëtohen në detin me zë. Kryeministri i Italisë do të pritet nga shefi i qeverisë shqiptare dhe nga disa ministra të kabinetit qeveritar në Lezhë, ku do të zhvillohet një konferencë për shtyp. Zbatimi i marrëveshjes për emigrantët pritet të nisë më 15 shtator, ku është parashikuar që 13.5 milion euro të shkojnë vetëm për marrjen me qirata anijes, e cila do të shoqërojë 200 emigrantë deri në portin e Shëngjinit. Pak ditë më parë, kryeministri Rama ju përgjigj në një intervistë në Rai 3 opozitës italiane për diskutimet ndaj marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë, duke theksuar se vendi ynë ka bërë detyrën europiane, duke i dhënë dritën një shile ngritjes së kampit të emigrantëve. Transporti i emigrantëve nga Italia në qendrën e pritjes në Shëngjin do t'i kushtojë qeverisë italiane rreth 4.5 milion euro çdo muaj. Mediat italiane kanë zbuluar detajet të kontratës që thonë se në çdo udhtim në Shqipëri do të vinë me traget rreth 200 persona të shoqëruar nga 100 persona staf operativ. Italisë do t'i kushtojë deri në 13.5 milion euro transporti emigrantëve të paligjshëm drejt qendrave të pritjes në Shëngjin, ndërkohë që autoritetet e vendit fqinë shqyrtojnë kërkesat e tyre për azil. Kjo është ajo çfarë shkruajnë mediat italiane, të cilat thonë se diçka e tillë parashikohet nga konsultimi paraprak i tregut një nismë kjo e Ministrisë së Brendshme italiane. Kjo kosto prej 13.5 milion euro është përfshin marrjen me qiratë një trageti për periudhën 90 ditore nga 15 shtatori deri më 15 dhjetor të vitit 2024 dhe pagesën për një staf operativ që do të shoqërojë emigrantët në traget ku pritet të jenë 100 të punësuar. Sipas asaj që thuhet në mediat italiane, në çdo udhëtim me traget pritet që të sillen në qendrat e pritjes në Shqipëri 200 emigrant dhe në traget do të jenë 300 persona çdo rrugë, duke përfshirë këtu edhe stafin operativ prej 100 personash. Operacioni për sjelljen e emigrantëve të paligjshëm drejt Shqipërisë pritet të zgjasë 6 ditë për autoritetet italiane. Dokumentat e Ministrisë së Brendshme në vendin fqinë thonë se që nga nisja e emigrantëve nga territori italian e drejt tek mbërritja e tyre në kampet e pritjes në Shqipëri do të duhen rreth 50 orë. Periudha 6 ditore që përmendet nga mediat italiane përfshin edhe momentin kur emigrantët do të shpëtohen pranë ujërave italiane. Nisja e tyre do të bëhet nga jug perëndimi i ishullit Lampedusa. Këto detaje të zbuluara nga mediat italiane bazuar në të dhënat e Ministrisë së Brendshme të vendit fqinë vinë ndërsa këtë të mërkur vendin tonë pritet ta vizitojë kryeministri italiane Giorgia Meloni, e cila ka treguar mirënjohjen e saj të thellë për ndihmën që Shqipëria po i jep Italisë në këtë kohë të vështirë.
Një vizit që do të mund të analizoj me komendatorin politik në këto moment dhe zotë Herben me që më shbashkuar në studion e Tirana Live. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Detajet kanë dalë, me sa duke do të jetë një vizit disa orëshe, pletë se përqëndruar në inspektimin e punimeve në Shënqin dhe në Gjatër, ku më pas do të ketë edhe një konferencë për media së bashku me Kryeministrin e Tirana edhe homologja e ti. Çfarë duhet presim nga kjo vizit me që? Jo, efektet e saj tashmë janë të qarta, ka trazuar jashtëzakonisht politikën italiane, fakti që opozita në Itali po reagon ashpër shumë dhe ka kthyer në precedent do të thotë që suksesi i kësaj marrëveshje në Itali ka qenë i padiskutueshëm. Fakti që kuotat politike të Melonit në Itali janë rritur ndjeshëm fal kësaj marrëveshje do të thotë që kontributi i kësaj marrëveshje në politikën italiane është për tu evidentuar dhe natyrisht duhet të kuptoj një gjë që reagimet politike janë tjetër, por reagimi popullor është tjetër. Dhe rritja e kuotave të Melonit do të thotë që perceptimi i gjerë popullor në Itali mbi këtë marrëveshje është pozitiv, çka do të thotë është një marrëveshje pozitive për interesat të këtë moment të Italisë. Pra vizitën e saj duhet ta shohim vetëm në kornizën e interesave në rritje të zyrës Meloni apo pse jo edhe në zyrtarizimin e kësaj marrëveshje, e ratifikuar në parlamentin shqiptar, firmosur kohë më parë nga kryeministri Edi Rama dhe kryeministria Meloni dhe tani më duke u vënë në zbatim pasi punimet po vijojnë në Shëngjit dhe Gjatër. Marrëveshja quhet e ekzekutuar që në momentin ku ratifikohet parlamentin italian dhe ratifikohet parlamentin shqiptar, kështu që ekzekutimi i saj është i padebatueshëm më tashmë. Suksesi i saj është i padebatueshëm sepse thash efekti politik i saj në arenën në ambientin italian, nuk po them në arenën politike italiane, po në ambientin italian është absolutisht pozitiv. Ajo që është shumë e rëndësishme në këtë rast është reagimi i komunitetit evropian, i komunitetit politik evropian ndaj marrëveshjes. Sepse duhet të themi që marrëveshja Rama-Meloni është bërë një precedent pozitiv i pranuar nga Komiteti Evropian dhe si një praktikë e cila tashmë me sa po shoh do të jetë praktikë etalon, praktikë model nga të gjitha vendet e Komitetit Evropian në marrëveshje me shtete të ndryshme, sepse është vlerësuar si një nga marrëveshje jashtëzakonisht pozitive, e cila kontribon në zgjidhje një problemi jashtëzakonisht madh që ka Evropa. Gjithë kjo marrëveshje duhet ta kuptojmë, nuk është direkt drejt për drejt në funksion të Italisë dhe në ndihmës të Italisë. Pavarësisht bëhet midis dy vendeve të cilët kanë marrëdhënie jashtëzakonisht pozitive me njëri tjetrin, e quajnë vllaj motër njëri tjetrin dhe kjo historia jonë 30 vjeçare ka vërtetuar gjë të tillë, por dhe po vajte në thellësi do shohësh që lidhjet Itali-Shqipëri kanë qenë lidhje shumë gjenetike dhe komuniteti italian dhe komuniteti shqiptar janë integruar jashtëzakonisht shumë njëri me njëri tjetrin, qoftë në lëvizjet e viteve 90-97, ku Italia hapi dyert dhe e integroi komunitetin emigrator shqiptar, por dhe bëvajtë në thellësi do shohësh që ke një nga komunitetet më të integruar në Itali, që është komuniteti i arbëreshërve, që ka në historinë e vetë. Tani ardhje Meloni këtu. Ardhje Meloni tashmë është një procedurë normale që përdorin politikanët. Natyrisht do jap mesazhet. Mesazhet do të jenë mesazhe suksesi sepse është marrëveshje suksesi. Do vënë të inspektojnë siç ndodh shpesh herë, siç ndodh tek ne që politikanët vënë pranë objekteve të cilat janë ndërtime sipër, ku do të shpreh edhe një herë vendosmëri dhe sukses në marrëveshjes. Vendosmëri do të thotë që kjo marrëveshje do të kryhet, ndërsa sukses do të thotë që do japi mesazhe që kjo marrëveshje me ekzekutimin e saj do të jetë një model, do të jetë një talon edhe për politikën e Bashkimit Evropian dhe nuk mund të dhe un jam i bindur që do ndodhë gjë e tillë, kur kjo marrëveshje do të futet në kuadrin e atyre marrëveshje tipike të cilat rekomandohen nga komiteti nga Bashkimi Evropian. Pra, nuk ka marrëveshje më suksesshme. Ajo që do vazhdojë të evidentohet në këtë rast sepse natyrisht Meloni është akoma në kuadrin e një lufte politike që bëhet në Itali, me një reagim agresiv që bën kundërshtarin e saj. Politike ciflat e të cilave kanë prekur edhe Shqipërinë në bazë të përbaltjes të poshtë në Shqipëri. Pra në mënyrë të poshtë në Shqipëri do të thënë, jo kanë prekur, por në mënyrë neveritshme dhe kur themi neveritshme, nuk po përsëris kryeministrin, po përsëris atë abuzimin absolutisht të pamoralshëm që është bërë në atë emision. Natyrisht, ai emision
do të vazhdoj të jetë objekt i debateve në Shqipëri, por zbërthimja të emisionit në Shqipëri është detyrë jonë tashmë. Sepse ndotja ambienti shqiptar, dhe tashmë me aktorët të cilët janë përtej Shqipërisë, me aktorët të cilët kanë disa lidhje absolutisht të debatueshme, qoftë me Beketin, qoftë me të djathtën e pretenduar shqiptare. Po qoftë edhe me Drejtësinë. Me Drejtësinë nuk e kam parasysh, se nuk e di lidhjet me, por me Beketin e di mjaft mirë. Dhe di që aktorët e financuar tashmë nga Beketi janë shumë agresiv në Shqipëri, dhe janë ndër aktorët më agresiv që ekzistojnë në Shqipëri, janë personat të cilët në këtë moment financohen nga Beketi, pra në këtë moment i flasin, dhe po të shikosh në media, kanë disa emisione që janë absolutisht agresiv kundër shtetit shqiptar. Suksesi kësaj marrëveshje dhe fakti që Rajt Drej her pas here ka përmendur Shqipërinë, ka përmendur këtë marrëveshje, ka vënë pikpyetje të caktuara mbi shtetin tonë, përgjegjësinë e tij për ta, le të themi, konkluduar këtë marrëveshje sikurse do duhet në mënyrë të suksesshme. Zoja Meloni i ka bërë deklaratat e saj në mbështetje të kryeministrit Edi Rama, në mbështetje të vendit tonë, dhe fakti që ajo vjen, mendohet që në konferencën për shtyp që do t'japi nesër pas vizitës dhe inspektimit, të ketë pse jo dhe nga këto mesazhe për krahse, thënë sy-më-sy njëri tjetrit, në kuadër të këtyre zhvillimeve dhe të kësaj vizite. Meloni është deklaruar qartë që Rama paguan përpjekjet e shtetit shqiptar, qeverisë shqiptare, për të qenë kontributor në zgjidhje një problemi evropian. Dhe ajo ka thënë në mënyrë të drejtë për drejtë për popullin italian, një person i cili me një iniciativë të tij apo të qeverisë të tij tentoi të bëjë një lëvizje në ndihmë të popullit italian, po paguhet tani në mënyrën më të poshtër siç mundet absolutisht të paguaj dhe të operojë një politikë e cila në tregon një faqe të saj që në themel ka moralitetin. Po insistoj shumë të një gjë e tillë. E ndoqa me shumë vëmendje emisionin e Rai 3, me shumë vëmendje sepse sinqerisht desha prej tij të lexoja ku luhet gjëja. Patjetër. Nuk e pash, a ishte emision për Italinë apo ishte emision për opozitën shqiptare? Sepse po e zem se ishte për Italinë. Çfarë mesazhi dha për popullin italian? Nuk foli fare për Italinë. Dhe emisioni, do të thotë se emisioni i parë foli diçka për Italinë, emisioni i dytë foli vetëm për Shqipërinë. Dhe vuri në lëvizje disa të ashtu quajtura fakte, duke e paraqitur këtë emision si emision investigativ. Dhe natyrisht që në emisionin investigativ që tashmë ne kemi eksperiencën 30 vjeçare, nuk jemi më përpara 30 vjetësh dhe këta individë të cilët pretendojnë të analizojnë politikën shqiptare, duhet të kuptojnë që kanë përballë njerëz të cilët e njohin mirë dhe manipulimin dhe politikën. Gjatë intervistës të kërkoi dhe kryeministri Rama, sepse kishte një interes shumë madh publik dhe është ndjekur gjerësisht. Fakte, gjatë kohës. Katër ngjarje. Realisht 3 ngjarje solli në Shqipëri. Dhe gjatë gjithë kohës tha, sipas medias shqiptare. Dhe tani unë dua të bëj këtë apel dhe do t'ja drejtoj të gjithë qytetarëve të Republikës Shqipërisë, të cilët sot kanë një celular në dorë. Dhe duhet të shohin çfarë janë këto lajme. Cili mund të jetë drejtuesi kësaj medjaje? Duhet të shoh çfarë janë këto lajme. Dhe unë, duke qenë sinqerisht i ndershëm për të lexuar investigimin e këtij gazetari, tentova të shifja çfarë janë këto lajme, të cilat ishin lajme të plazmatuar në emision, por që vetëm investigim nuk ishin. Por ishin disa lajme. Fabrikuara her pas here dhe nga opozita. Ka goja jo të fabrikuara, po i marr me radhë. Dhe në celularin tim un kam tani, nuk e di, sa nuk e transmetoni dot në Wall këtu. Po. Por gjithsesi, qytetari i Republikës Shqipërisë mund t'i drejtohet dhe të shoh kush është origjina e këtij lajme. Lajmi i parë, i cili flet për këtë Agasin. Origjinën e ka në një postim të Sali Berishës. Është i vetmi lajm që ekziston dhe i përket 3 marsit të vitit 2023. Pra 3 mars 2023, ky është lajmi i cili është dhënë nga Sali Berisha nëpërmjet atij digitalit që ka ai dhe është amplifikuar nga Syri dhe nga Lapsi. Këto janë 3 lajmet në 2023-shin. Mirë, për të mos u ndalur sërish dhe... Duhet ndalur, sepse du të kuptojmë një gjë. Jemi në një amplifikim të një zëri në 24-ën, pra amplifikim, por në gjuhë italiane dhe pastaj du të fillojmë dhe të prodhojmë një plot të madhe mbi zbulimin e madhe në Shqipëri,
Doni dini për atë hysën si e kishte emrin e hysa? Ai matë... Lajmi i parë është dhënë nga Syri Televizion në tetor të vitit 2020. Në fakt, për ta quar diçka më te, edhe Syri në një reagim të tij në rrjetet sociale tha, falenderoj Rain 3 dhe Syri TV për bashkëpunimin. Pra kishte një lloj marrje dhe dhënje informacioni në të gjithë këtë. Marr burimin. Ato fotografi, të cilat tregojnë takimin janë të 2020-s. Tani, po vit Arbena Metaj. Ky ngjarje që Benda Metaj flet sot dhe që thotë jesh bërë takim është i tetorit të 2020-s. Të hapin gjithë internetin dhe ta lexojnë sepse është i dukshëm. Atëherë, u rikthye një ngjarje e cila në atë periudhë është bërë publike. Po. Dhe ky gazetar nuk bëri gjë tjetër, vetëm ngjarje të cilat opozita i ka hedhë në media. Pra jo është burimi. I mori dhe i paraqiti dhe nga ky moment këto lajme të bëra publike nga opozita në historikun e saj të luftës politike u kthyen nga lajme politike në lajme investigative. Këtu qëndron amoraliteti i gjithë emisioni. Dhe pikërisht në këtë amoralitet ne duhet të jemi shumë të ndershëm dhe t'i themi qytetarët shqiptar. Nuk është gjë tjetër, vetëm një zgjatim mediatik i një mekanizmi që është për të debatuar i Beketit në bashkëpunim me opozitën non grata në Shqipëri dhe duhet ta themi një gjë të tillë. Dhe kjo nuk është për shkak non gradën, por është e papranueshme që mekanizmat e kësaj lufte politike të depërtojnë deri në informacion të tillë, kur un kam lexuar dhe kam parë dje emisionet e Beketit nëpërmjet aktorëve beketian në Shqipëri që nuk lanë gjë pa thënë për Shqipërinë. Jo. Duhet ta themi, marrveshja Rama Meloni është një marrveshje e suksesshme që po vlerësohet nga Komiteti Politik Evropian si e suksesshme dhe që natyrisht i shërben dhe e ndihmon faktorin italian në këtë rast, por dhe faktorin evropian dhe natyrisht do të nënshkruhet me suksesin e vet, siç ka dhënë rezultate veta dhe në Angli ku pavarësisht që në një moment pati debat qëndrimi i politikës angleze, por rezultati është që ka një limitim të konsiderueshëm të emigracionit të paligjshëm. Pra duhet kuptojmë, flitet në luftë kundër emigracionit të paligjshëm. Okay. Pse? Sepse emigracioni i ligjshëm dhe i kontrolluar është politika e Komitetit Evropian, sepse gjithë ky komunitet sot ka nevojë për fuqim punëtore. Pra do të kuptojnë këta qytetarë që paguajnë lekë në mënyrë të paligjshme. Të futen në korridor ligjore sepse ata janë të nevojshëm dhe Komiteti Evropian i kërkon, por nuk mund të marrë dhe nuk mund të financojë linja korruptive dhe linja të kontrabandës dhe të manipulimit të mishit barë që i themi dhe në këtë rast, ose linja që janë kriminale të imigracionit të paligjshëm. Okay. Dhe në këtë kuadër, vula e marrveshjes që tashmë do të bëhet përsëri publike në benefitet e veta, qoftë për Italinë, qoftë për Shqipërinë, por qoftë për Bashkimin Evropian, do ta shihni gjë të jetë shumë i shpejtë dhe për këtë ne si qytetarë të Republikës Shqipërisë natyrisht duhet jemi krenar sepse jemi kontributor dhe jemi tashmë të integruar në ato problematika që ka Bashkimi Evropian dhe natyrisht duke qenë kontributor do të jemi edhe përfitues. Falenderoj shumë atë. Kënaqësi e imja. Mirë, shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne në Tirana Live. Mirë, jemi rikthyer në Tirana Live, ku do të ndajmë bashkërisht informacione të minutave të fundit. Dhoma e avokatis ka pasur për një sër minuta shradha si një mbledhje, ku në fokus ka qenë sulmi ndaj avokatit Sokol Mëngjesjer. Malvia më sjell të tjera detaje. Ermal, të përshëndes, çfarë është diskutuar në këtë mbledhje të sotme të dhomës së avokatis? Elisa, dhoma kombëtare e avokatis, më njërë pas dhunës u ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, që duhet thënë se është ende në gjendje të rëndë shëndetësore, ka nisur një mbledhje, kjo me kërkesë në fakt të disa antarëve të Këshillit Kombëtar të dhomës së avokatis, që kanë kërkuar që në shenjë proteste të ketë, po themi, një bojkotim të disa seancave në mbar vendin. Do të ketë një diskutim që tashmë ka nisur në ambientet ku po zhvillohet, po themi, mbledhja e dhomës kombëtare të avokatis,
gjithë që pritet të dalin në një vendim në rast se do të kemi bojkot të disa seancave në mbar vendin, kjo në lidhje me dhunën e ushtruar ndaj avokatit Sargol Mëngjesi. Më herët në një deklaratë për mediat, drejtuesi i dhomës kombëtare të avokatisë Maksim Haxhia shprehu në fakt se është e patolerueshme dhuna e ushtruar ndaj cilit do avokat, përfshirë avokatin Sargol Mëngjesi që është dhunuar disa ditë më parë në mënyrë barbare nga disa persona, ku ai ka bërë thirrje fillimisht pothuajse të gjithë qytetarëve që të jenë më të kujdesshëm apo të mos kenë sulme ndaj avokatëve, gjithashtu i ka tërhequr vëmendjen, le të themi, edhe politikës që të mos sulmojë avokatët që përfaqësojnë kryesisht individ të politikës në çështje të veçanta, apo edhe individ të krimit, duke i anatemuar si avokat të krimit apo dhe avokat të korrupsionit. Për gjitha këto, Maksim Haxhia ka pretenduar se avokatët bëjnë vetëm punën e tyre, bëjnë vetëm detyrën e tyre dhe sigurisht që i përfaqësojnë të gjithë personat në gjykatë. Për këtë i ka kërkuar respektim të profesionit të avokatit dhe sikundër ajo që ka ndodhur, pra dhuna ushtruar ndaj avokatit Sargol Mëngjesi, të mos përsëritet më dhe të jetë një rast që të mos jetë më prezent në këto situata. Do të shohim se kush do të jetë vendimi i mbledhjes së dhomës kombëtare të avokatisë, që tashmë është duke zhvilluar një mbledhje me dyer të mbyllura, ku propozimi në fakt i disa antarëve është që për disa ditë, të paktën për 3 ditë, të bojkotohen të gjitha seancat në gjitha shkallët e gjykimit, përveç masave të sigurisë që sigurisht kanë një natyrë emergjente. E duhet thënë se kjo, po themi, është mbledhja e dytë e madhe zhvilluar e dhomës kombëtare të avokatisë, ku më herët ata kanë patur të njëjtën protest pothuajse sa i takon hartës së re gjyqësore, ku dhoma kombëtare e avokatisë në atë kohë ka kërkuar që të mos ishte kjo hartë gjyqësore, duke bojkotuar për disa ditë me radhë dhe seancat gjyqësore në gjitha shkallët e vendit, dhe tashmë në rast se do të kemi miratim, do të kemi në shenjë proteste, sigurisht një miratim ku avokatët nuk do të marrin pjesë në seancat gjyqësore përveç masave të sigurisë. Falenderoj Ermal Via, sigurisht do të kemi të tjera lidhje në edicionet në vim për të kuptuar vendimin që dhuma kombëtare e avokatisë do të marrë kundrejt këtij rasti. Ndërkohë do të tjera zhvillime. Shqipëria është një destinacion i duhur për pushime familjare, një ndër mediat më të mëdha të Zelandës së Re ka kushtuar bukurive natyrore të vendit tonë një artikull të gjatë ku rekomandon udhëtarëve që të eksplorojnë Shqipërinë. Plazhe mahnitëse, shumë aktivitete emocionuese në natyrë dhe vendas miqësor. Kjo është arsyeja pse Shqipëria po bëhet një nga destinacionet më të mira të Evropës për pushime familjare. Kështu e nis artikullin media më e madhe në Zelandën e Re, në The Herald, për mundësitë që ofron Shqipëria për pushime verore. Vendi ynë cilësohet si një destinacion ndër më miqësorët për familjarët. Disa vite e izoluar nga pjesa tjetër e botës në regjimin komunist të Enver Hoxhës, Shqipëria po shfaqet tashmë si destinacioni më i dashur i Ballkanit. Sugjerohet që të eksplorohen Alpet Shqiptare. Në The Herald thekson se Theti është një ndër fshatrat përallor në Alpet Shqiptare për të vijuar më pas në Bjeshkët e Nëmuna, po ashtu në artikull cilësohen si vende mahnitëse edhe plazhet në jug. Një ndër vendet që rekomandohet si destinacion dhe që nuk duhet të mbetet pa u vizituar, është Syri i Kaltër apo plazhet e Ksamilit. Nuk lihen pa përmendur edhe kryeqyteti. Tirana pasqyron ndjenjën e gjallë të një vendi në prag të ndryshimit. Shumë prej ndërtesave të saj ish komuniste gri janë pikturuar tashmë me murale të mëdha me ngjyra. Ka hapësira të gjelbra dhe familje duhet të ngjiten me patjetër në malin e Dajtit me teleferik për të shijuar pamjen e qytetit dhe parkun më piktoresk që ekziston. Po ashtu, vlerësohet magjia e qyteteve të lashta të Beratit, Gjirokastrës dhe Krujës, të cilat vlerësohen kompakte për të eksploruar edhe brenda një dite. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live, që ndroni në ABC News, më pas vjen Genta Dobra me Mani Report, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në kore reale, lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ritakohemi në orën 17.